në atë kohë ishin pozicionet edhe në Hade. Kur më vonë, do thotë Hadja u pushtua nga forca serbe dhe ne bardhishëm të rrethuar komplet në një rreth të plot. Unë dhe 4-3 luftëtorët që ishëm. Atëre ne na u shkëputën të analizet edhe me bazë të ushtrisë qëllimërat Kosovës dhe me gjithë shok tjerë. Në atë moment, erdhe Bejt Recepi dhe me aftësin e tina dhe që njështë të terenin atë që bukur në bardhë aty, mundëm të dalëm nga rrethi që ishëm një rreth shumë, dhe në rreth të plot, dhe aftësia e tina dhe shkasësia e tina në shvetaj edhe nga vdekja, me me thonë. Njohur si individualist dhe i shoqëruar shpeshherë nga Hasan Hasani, ai do të ndërmarrë aksione guerrire me sukses. Ai do të marrë pjesë në luftimet e Rahovecit dhe më pastaj edhe në betejën e Lapushnikut të korrikut e vitit 1998, sikur edhe në betejat e Dolcit e Stapanicës. Ndërsa, me njësitin e ti guerril, do të hedhet në pikë të ditës në bazën e ushtrisë serbe, në gurthyesin e Korroticës e Epërme, ku do të kryen një aksion bashkë me shoket e Njësitit. Nuk kam se Bejt Recepi ishte një luftetar dhe ishte një strateg, një fort, që sarë që jam synë të forca serbe, ajde më thonë hynë të branda ose ju shkakton të humbje. Ajde ka qenë shumë i qetë. Por, ndaj forca serbe, qas i ka qenë, do më thoi, pa, mëshirëshëm. Që aj serb që ka i ndorë tina nuk e ka qëtë gjallë. I gjallë nuk ka pëtu për Bejt Recepi. Bejt Recepi, do më gjdo akcion që e krymte. Vindë në duke busreshur, duke kënduar. Aj qas, do më thoi, ishte i fort. Që pas gjdo akcioni, i të bënd të gjithë, do më pjesë të artë. E një sitit shkaba 4 dhe vazhdo në më me këngë deri në orët e vonat e mëngjesit. Me pastaj, në aksin rrugor, Prishtin Pej, të pishat që ndajnë drenicën me rrafshin e Kosovës, Bejta me njësitin gueril do të ndërmarë një aksion tjetër, ku forcat e pushtuesit psojnë humbje të mëdha. Në ofenzivën e shtatorit e vitit 1998, që përfshiu pak lekun e vjetër, Vasileven dhe Dobrashecin, Bejta do të gjendet në radhët e para të qendresës, u pengohen forcat serbe për të vazhduar misionet vrastare, duke u kthyer mbrapa me pasoja. Për shkak të prirjeve të tij për ndërhyrje të shpejta, ai do të marrë pjesë me sukses në një aksion gueril, duke u hakmarrë ndaj skenaristit dhe vrasësit të vëllezërve Garballa e Kadrizekës. Në një përleshje të drejtë për drejtë me forcat serbe në fshatin Zabeli Poshtëm, kishtë arritur t'i shpetoj vdekjes e sigur në sajet të shkaftësive të ti. Për kundër angazhimeve të përditshme në aksionet luftarake, ai gjente ko edhe të nderon të bashkë luftetare të rënë në ceremonit mërtore. Bejt Recepi do të marë pjesë në aksione humanitare për të ndihmuar të plagosurit, por edhe në sigurimin e ilaçeve. Duke parë shkatësitë e tij prej luftëtarit, epërorët e ushtrisë zhvillimtare të Kosovës, Bejt Recepin angazhojnë në brigadën 111 Adem Jashari, ku po ashtu dallohet në aksione me guximin e tij. Bejt Recepi ka marrë pjesë edhe në aksionin spektakular mbi stacionin e policisë në Drenas të nëntorit të vitit 1998, dhe në betejën ndërmjet në Grocit dhe Arlatit. Në shumë raste, Bejt Recepi do të marrë pjesë edhe në shumë aksione guerrile në krye qytet, në Prishtinë. Edhe në momentet më të vështira, me çiftelinë e tij, ai do t'u jep zemër bashkëluftëtarve duke ushtuar moralin për luftë, me këngët e tij plot frymë patriotike.
ndërsa bashkë me Rasim Kiçinën, Hasan Hasanin, Gjevat Demakun e Ragip Halilajn do të ndërmarë shumë aksionet e guximshme. Bejt Regjepi gjendej atje ku e kërkon të nevoja, në Drenic, në Shal, në Pashtrit, në Oshlan, në Rëzan. Bejt Regjepi në fillimisht e ka njohur në Likas, mas andej në fshatin Obrinjic, e ka qenë në kuadër të forcave speciale të njësis të zonës operative të Drenicës. Kam pas rastin edhe luftimet e Rezalës, ku ka qenë me forcat e njësis speciale e Rezalës, Murinës dhe Kryshevcit, ku kanë korë një sukses shumë të mirë, dhe ku është daluar dhe është shuar me luftimet e pregaditjet e ti luftarake. Mirë po Bejta jo vetëm se ka qenë një luftar i denjë në njësin speciale, mirë po ka qenë luftari ndër më daluarit, dhe dhe të edhe për aksionet guerrile që janë kryer në kuadër të zonës operative të Drenicës, si dhe më gjerë. Bejta ka qenë një ali aksione i rreziqeve, të cilat ne mund të veqojmë në thejse në të gjitha ofenzive të cilat i ka morë regjimi sërbë. Rasin e Grykën e Lapushnikut, në Vasilevu, edhe në shumë betejat, si në betejën e Rezalës, në shumë betejat tjera. Bejta ka qenë djallë shumë i guximshëm, ka marrë edhe aksione individuale, bashkë me Hasanin dhe me disa shokët vetë, të cilët shpesherë kur armiku ka në gabon dame në shok, a i për urejtis ka reziku shumë dhe ka marrë aksionin krye në vetë, veç kur në ka të regu të nesërmen që kam qenën. Në zjedhën e kur masi jam zjedhë komandant i përgjithshëm ushtrisë lëndarë të Kosovës, Bejtën e kam marrë si përqes timin bashkë me disa ushtarë tjerë, ku dhe momente kur këmë kalu për shama në disa afer pos bloqe, ose kur këmë kalu, a i ka qenë gjithmonë afer meje, me sigurimin e rrugës. Në betejen fyt për fyt me ushtrin dhe policin serbe, Bejt Regjepi do dalohet për shkatësi dhe trimëri, edhe në betejen e Kryshevcit e komunës e Skënderajt, ku ishte vënë rreth në podrumin e shtëpisë Hasanit në lagjen Perizaj. Edhe pse e rrethuar, Bejta me ndihmën e shokëve kishte arritur që të dalë nga podrumi pa pasoje. Pra tugu i parë i kompanisë të parë kemi pas për detyrë që të futimi nga ona majt, në aty të dyrt e shtepizë dhe të bëjmë kontrolën e shtepizë, gjithashtu kemi pa që ka dolë zjori për kësoj shtepizë këtu, është kështë shtepia ku kanë qenë luftimet, dhe kemi po që po delë zjore dhe ka po zgjujt një prej grupit tonë për në shtepi që kanë po furcat armikut, atëherë une, Bejta, Gjevoti dhe diso shuk të tjerë imi fut nga una tjetër dhe kemi morë atë teritorin ato ofër hyrjes dyrve të shtepis, luftimet kanë qenë pra prej dyrve të sokokut ato dhe mrena në objekte në banumë në shtepi këtu, edhe në objekte të shkatrume poshtë që janë. Masi që e kanë po armiku që jemi fut shumë ofër, Bejta me Gjevotin i kanë gju bombet ato, prej asoj pjesës prej dyrëve ato, i kanë gjujt bombet në pozicionet e sërbëve ku kanë qenë, dhe aty në gjithë sësi ju ka deshtë për me lëshu pozicionin e në këtë shtepi, kanë këtë prej dritore dhe kanë shu pozicionet kaposë dhe vramë këtë sërbë, dhe e kanë shu pozicionin ata që kanë me gjonë dhe jenë ra në mahol pusht. Ne kemi marë këtu, këtë shtepin, dhe kemi thirë ndim që të në ofruën edhe shukt, e kemi marë e kemi kontrolu shtepin për pola që është edhe shtepin këtu mropa, kemi po që e